gjërat, jo vetëm pretendime, por gjendje faktike që e kemi vrejtë dhe kemi pasë gjatë gjithë kohës që dhomat e specializuar dhe në mënyrë të veçantë prokurorët special bëjnë shkelje të shumë të procedurale edhe kodit procedurës penale të rubrikës së Kosovës, kodit penale, kodeve penale që kanë qenë në fuqi, po dhe vetë ligjit të dhomat e specializuara. Ka mundësi që Kuvendi i Kosovës, për shkak se po flasim për kryetarin e Kuvendit të Kosovës, e ka prek një qështje jashtëzakonisht të rëndësishme, edhe është e qelluar, kanë mundësi që ta ndryshojnë ligjin e dhomat e specializuara me shumicë të votash, mirë po gjithmonë do të ketë parasysh se ka nevojë të ndryshohet edhe dispozita kushtetuese me të cilën është formuar gjykata speciale, po sa do të kenë fuqi dhe sa do të kenë mundësi ta bindin faktorin ndërkombëtar, sepse dihet se për këtë gjykatë kanë lobuar shumë të formohet Shtetet e Bashkuara të Amerikës, komplet Bashkimi Evropian dhe shumë shtete të tjera. Kishte pas një tendencë për shfuqizim, por kishte qenë gjithashtu më pas një reagim i ashpër. Një reagim shumë i ashpër i Bashkisë Ndërkombëtare. Mirë, po juridikisht ka mundësi të bëhet ndryshimi i ligjit, ka mundësi të ndryshohet edhe dispozita kushtetuese, me cilën është formuar gjykata. A mund të shkohet në drejtim, a mund të ketë themi lëvizje ose a mund të jetë kjo themi arma e vetme që mund ta bëj Kosova për të dalë? Në aspektin juridik ka mundësis, për shkak se Kosova është i pavarur dhe kjo gjykatë konsiderohet e Kosovës, mirë po në aspektin politik mendoj që nuk ka mundësi për shkak presionit të madh të Bashkisë Ndërkombëtare dhe në anën tjetër Bashkia Ndërkombëtare konsideron se kjo gjykatë është e drejtë dhe ne sigurisht nuk mund ta paraqitojmë finalen e procesit gjyqësor sepse procesi gjyqësor ende s'ka filluar dhe nëse nisemi nga parimet të shëndosha, atëherë duhet besuar se ka me ndodhë një procesi drejtë të gjysor. Mirë, po për me qeni procesi drejtë gjysor, duhet punohet shumë nga gjitha palët në proces, në mënyrë të veçanë nga ana e prokurorit special që punohet natyrisht me argumentu akuzën e tij dhe nga ana e mbrojtësve që duhet me punu me argumentu që pretendimet e prokurorit në akt akuz nuk janë të mbështetura në prova të pranueshme, prova të planueshme të marra në mënyrë të rregullt, të marra në teren, të marra nga njerëz dhe organe që janë të besueshme, sepse nëse nisëm nga ato që janë raportuar dhe që kemi lexuar, prova nuk mund të jenë prova të planueshme, prova që merren nga institucionet e Serbisë, kur dihet që institucionet e Serbisë mund të paraqesin edhe prova të falsifikuara, mund të paraqesin prova të rrejshme edhe mund të paraqesin edhe dëshmitarë të cilët i kanë përgatitur që fare nuk kanë qenë në luftë ose fare nuk kanë asnjë njohuri për asnjë krim në Kosovë, mirë po që mund të përgatiten ka qenë një periudhë gjatë 20 vjeçare që organet e sigurimit por edhe organet e jetësisë të servisë kanë mund përgatisin dëshmitarë që fare nuk e njohin periudhën e luftës. Pikrisht pra gjatë saj kohë ka pasur shpesh